Sa që jakun njemi për 60 vjetësh. Qysh në atë kohë, kur së bashku, jynim në klasën e partë të liceo të atistit. Sot do të të regoj për Salion si piktor, por edhe për disa antë tjera pak të njohura. Le të bëjmë një vizit në studion e ti dhe në disa mjedise ku ai ka lënë gjurmë, ku ai punon dhe jeton. Salishi Jaku ka kohë që pikturon me gishtrinë. A i thot me shaka se përton të shtrydh të betat, i përqen të dalë në kopësh dhe të punojnë në natyrë. Djelat që ka cafyten janë një nga motivet e ti më të preferuar. Xenofon Dilo, piktori i njohur dhe miku i ti i vjetër, vjen shpesht të takojnë. I përqen Fones të pi një kafe në kopshtin e kësaj shtëpije të vjetër të ndërtuar me mure qerpiqi. Sot, a i do t'i tregoj diçka të rallë, një album të artit eskimez. Po të tregoj një libër shumë interesant për artin e këtyre dhe kulturën e eskimezve. Një miku im që punon në Gjermani, është francez në realitet, po punon në Institutin e Kulturës Popullore dhe ka banuar, ka qenë në Alaska dhe ka banuar me eskimezët. Interesant se kjo një kulturë që ke shumë misterioze pak edhe jo shumë e njohër për neve. Shko se sa interesante është, sa interesante është forma shkupan. Edhe shumë... Ty intereson edhe lidur me keramikën të ndë. Sa interesante, sa përfaqësojnë jetën e tyre, mënyrën e tyre të jetesës. Si e ka bërë gjolli, detin. Ja, kjo për shamu, kjo zgjidhje, kjo është edhe moderne, edhe popullore, edhe primitive, edhe... Po, bashkarisht. Në oborin e madh të bëjmë përshtypje objekte të vjetër të zeje së artit popullorë. Piktori thot shpesh se njeriu duhet të jetë në harmoni me natyrën. Sa Ervin Miq, Saliu nisë rëfimin për mullirin e Dyl Shijakut, babajt të ti. Restaurimi mullirit është një nga punët kje për i merë më te për kohë. Këtu është janë atë harqet ku deli dhe ujti. Ujti, dy apo tre janë? Tre janë. Kjo është porta, këtu është edhe soleta për katin tjetër. Aty shdo të bësh aty? Dere këtu kemi arrit. Atë pikturë, a fres të bësh aty? E, këtu kështë me nusen me duvak. E për në kësi, ja, pritë për vej, ja, shive për në. Ja, paka shumë, këshu e menoj unë a fresko, nëse një mozaik me gullumi atje në nëtë cifrëfaqe në... Dishka e tjë. Shumë, me sa duke duke të rikompozuar. Atje është më gjërë, nuk ka... Atje e ke formatin, me sa duke të rikompozuar. Mund të ikën disa figura dhe mund të bëhet të marrë një trajt më të stilizuar e gjithë kompozimi, për arsye sepse duket një mori figura që nuk dalohet do të edhe bjerë edhe në sy, pikrishë kërësja me duvak. Mas 30-20 vjetës në vini dera të tjera dhe e ndryshojmë prapën. Tani, ja të hërësemi që këte. Në vetëm dy të jenë me... Do stilizohet akoma me shumë, vile të abstragohet akoma me shumë. A që më tepër. Do me të mësjetë shumë naturale, të lidhet njështë, do me të bëhet një trup me kolonën kjo kokë. Do dhe tjetë shumë, shumë abstraguar. Fëne, po shopim në gjithë dhe mrejnë që... Shkojmë. A shopim në gjithë tu mrejnë, fënes. Shopim një dy punë që i kam njështë të si. Interjeri i shtëpisë është kthyer në galeri arti. Këtu nisi krimtaria e piktorit me motivet e preferuara të fshatit. Ato i dhanë suksesin. Kur ishte 19 vjeç, u nderua me çmimin e Republikës, krahas Vanjush Mios dhe buzës së madh.
Portreti dhe pejzazhi shqiptare ndoqi deri në Leningrad, sot Peterburg, në Akademinë e Artit Riepin, ku u dallua për talentin e tij të veçantë. Mulleti, fshati i të parëve, është burimi më i fuqishëm i frymëzimit artistik. Ço kërkoi? Kërkoi tema e madhe, po të shih. Kanë në rrugë punën, duket, jo se kemi ikë ne nga tema e madhe, ka ikë ajo nga neve, më duket mu, se kanë në rrugë dhe sistemit, që edhe nuk i kërkojnë shumë të temat e mua. Kështë shumë ideologi, duket, mrena. Nga të parë në la tërpa, tani, kote fundit. Po të tani bëj të të lesit, në duket tema e madhe. Aba, po, naturisht. Po që, ka përmbajqen apo formën? Apo formë përmbajqe janë të dy. Nuk themi për para, në radhë të parë përmbajqe, pas taj formë apo është për para. Dhe që formë përmbajqe janë përmbajqe, nuk i ndajnë më të shes. Ka majnë dhe rikë shëftë. Këtë sale ke bashkuar, sale ke bashkuar me i pejzash të vjetë. Me këtë naivititin e pejzash. Me kujtoj, da i pejzash kja kemi quar njerë dhe eshte në kopertina një katalogu. A, a i që botun në Romë, që na ma prune që. E, kjo pejzash. Kjo pejzash është dhe ke bashkuar me Dordogne. Edhe, sigur hynë i mirë për Dordogne. Një pejzash kja. Me këtë naivititin e kësaj. Këtë njësa. Edhe është ka më të kjartë të bajo punë. Ajo punë kur është, Sali? Gjeci më ka pozu me flokë gjatë, kur ishte i vogël, po edhe me e kështë qepa të armën të ashtu. Bona të vizatimin e parë, i thënë babës, a i si pëse qepë shumë, si shte vetarë, dhe këto figurat konin duon prime, ishte ana vetare, që nuk i kështë qepë shumë këto. E pejzajë dhe bërnon dhe, po, kur bërnon një kartë, i thënë, Abdyl, e veni, sa mire ka po këtë talin, si gjallë, për i tjerë dhe bjerë këtu e të kalin, dhe tani dhe, bëj dhe një pëmë këtu, edhe vizatova pëmë, afer kalin. Tani dhe bëj kapisën në malidhë tuk e pëma, e lidhëm, dhe tani i ke flenë, dhe se nuk i ke lidhë, se po t'jep të shpirë zotë i sonë të kësaj, ti nuk e gjeje në esër në qëtore, i ke flenë rahatë, e lidhë dhe po, i ke flenë rahatë. Kjo gjatë. A qëtësuse, forma shëngjyres, për ne duhet qëtë qëtësuse. Sa, tërhejt mirë këtë? O, si është mirë. E ti si ta merë kërësunin, edhe ta qëtë do qëtë në hatë. Mori një ashtë këtë ditë, vone, thashtë se mori dorë. Ka që qëmë fithë? Ti the? O, edhe më shkoj menja, si kur të ma fithë i kërësunin. Gjellat gjithin ke pasur qefti, Sal. Po, ti ke pasur shekat për shumë. Po. Si pikturojë ti ato shekat, ti kishe të tuja ti. E vazhdoj ti pikturojë. Ishe motivi shekave, lajt motiv për ata jo. Kjo ishin dikur mularët, ose pasë e erdhen motivi i gjellave, ti shi ka dalë motivi të të lesbet. Të kujtojë, Sal, puna i gjellave, dikur vite më përpara në një ekspozitë? Atere të daj një qmim, ty dhe të hoqën në momentin e fundi, që ndoste atere? Dhe ti deklarove që gjela dhe mi fluturuar nga bacja time në bacjën e Zefit, se ju dha Zefit a i që me pasën e Zefit. Po, edhe nuk ishin pak e 120 kren. Tani kjo konflikti gjelave, duket, me sa duket përqen. Bile Pereti më tha një era, i ambasadori Evropës, ka shumë për të kjo motivi i grindjet përqen kështu, po, i thash me sa duket, kur grinden, ose kur balafaqojnë dy forsa, unë përpishëm t'i ekulibroj, e thash. Kur një nga palë merë super gjiro, dhe lana tjetër, edhe kështu që ekulibrojt. Me sa duket, kjo është në tërësi. Janë t'gatë shumë për grinje, po që janë dhe t'ekulibruar. Si, kurse këtu janë në Kazavytje, në rastin kur Alaska arrit ekulibri. Po të arri në njërë ekulibri? Po nështë a kjo e manë botën, thashëm. Dhe më thonë, ekulibër, disekulibër, na dimë në verë, kjo të funksionon universi.
Tani jemi duke bërë restaurimin e shtëpis, gjithçka po e bëjmë me fondet tona dhe në pjesën e sipër me kemi bërë çatin, përpiqemi që ta rimbajmë këtë monument kulture, ashtu siç e kanë mbajt gjyshrit dhe stërgjyshrit e mi dhe baba im. Salishi Aku ndjek natyrën. Ai shkon shpesh në Mullet, një fshat piktoresk buzë Erzenit. E tërë çdo gjë që lidhet me traditën e pasur të kësaj treve. Ajo që shqetëson pa mas është shkatërimi i lumit të Erzenit. Kësaj masakre nuk po i vjet fre. Megjithatë, ai gjen forca për ta parë jetën me humor. Motivi mullarve më ka tërhequr dhe vazhdon të më tërheqë gjithë një ajo forme bukur monumentale që ka mullarë. Dhe më kujtohet në Divjak, erdhi erë Ismaili, Kadereja, e pëlqeu variantin e parë dhe unë një adhurova. Dritëroj, mori dytën, të tretën, e bleu Adani, të katërtën, të fikë Shaushit, e pesa, e rujton për vete për dhe e ushit, tjetërën e mori një tjetër, pastaj fillu me thënë, unë e kam më të bukur nusën, unë e kam më të bukur, mullari im është me hanë, mullari im është me dilë, mullari im është këshu, mullari im është këshu. Më në fundë, kur pishin me njënë tjetër, me thënë, mu e di që kemi fillu me thënë, ha, pa që jemi në lopet, në ka e thënë gjithë mullarë, po veti pëlqytë, mla, se më si va dhashë me dhërë, atë motiv që pëlqytë, ne esër ju bëkej nusët bukur edhe në ronit motivin. Lumi është bujarë, thotë Saliu. A i të dhëronë skulpturat çuditshme që mbajnë firmën Erzeni. Në pikën turistike që ka ngritur Tori, Saliu vjen shpesh për të pirë një krikëll bire. Këtu, disa kilometra larg Tiranës, të duket sikur je në mes të Amazonës. Po plakemi, profesor, po plakemi, kupton? Po kur e pritën Muhamedit, i than: "O Muhamed, kush është mirë?" Kujton se bëj thotë, kush falet më shumë apo kush rrinë për klube të pije. Kush është mirë? Ai që rrë më shumë. Ai është mirë, por që vazhdo të bëj veprat mirë e të bukura. Po kush është keq? Të fajnë tjetë. Ai që rrë më shumë, por që nuk vazhdo të bëj më veprat mirë e të bukura. Që njeri ju e vendos vetë sa duhet jetoj. Po si? Po sepse ty, kur nuk t'intereson më ambienti për vetë jeta, a kupton, ke fillu t'i ndamjen me ko. Edhe këshu që pastaj e shef që ke hum fare lidhjet, që nuk jenë gjithë një mas për vetën të ndë, atër e thru, më mirë për hiki. Egzotika e largët e tropikut dhe natyra e bukur shqiptare përzien bashk me një harmonit divine. Tori, dikur emigrant Kanada, ka kohë që investon në tokat e të parëve. Masi ndronë në kurën, bëhet pak më aktiv, më agresiv, edhe u shet me lepër të gjallë për shembull. Hap gjuhën, ngrihet në një pozicion kështu. Edhe jo, lepër në hipnotizon me ato ngjyrat e gjuhës që ka. Në momentin që e kap, mlidhet komplet kulaç, ja thyn të gjitha kockat e bën si tip paluzje. E blu. Edhe e thjesht. Edhe e tregon gjithë trupin pasi që i shkon lepër deri në fund fare. Edhe me pula, domethënë pula. Gjallë. Ka pas të regu baba. Merë burri i kokërve nga rofët në dyshek edhe thret grunë. Ne e provu. O gru, hajdu mi hajdu.
Hamë që kese po më shqipë, hajde mi herë, hajde, ha, që ka amë rëpurë? Shqipë mi kom bëjë ko që vesu. Po më si thuja saj shoqë e sate ati ke pusit tjeri. Jo për zotin, pra zotë jorës, më ke thëmë. Ajo, ati e ke pusit, vjetë shoqë e vetë. E di gjotë mi? Ha, dy kokrave ka buburin, e në dy pri herë. Ua, e tjetëra. Kjo e kje mori veç i ka bo dy, e di gjokimi, lomi kështë e bo tre kokrave. 4, 7, 2 mëhet, shko fjalla ke mreti. Ja kërët mreti, hajde këtu. Ti je e i që ke bo i 100 kokrave, i thot mreti. Jo mërë thot, për nërë thot. Vallaj, bilaj, një kokrë në atë me provu gruën, thot. Ke drejtë, thot, se mu merdi haberi 99, e shtove dhe unë një. Një mrekulli tjetër është ngritur në brigjet e Erzenit. Klubi i gjyetarëve ku bëhet qitje me pjatel. Diçka nuk shkon në këtë pejzaj. Kjo është kulmi i barbarisë që bëhet lumit. Qofse do ta shkatrosh faunën në vendin tonë, vë skavator, merr zhavorrin edhe del fundi. Bëhet grop, bëhet knetë liçen. Me shkatrimin e lumeve të shkatrohet dhe natyra. Bukuria vendit tonë të duket të mëmë si me thonë parajsë, po tu po shkatrohet kanë fillu, jo vetëm në lumë në Erzenit, disa lumej. Edhe duhet ndërhy pa tjetër komunat e fshatit da të shita. Salishi Jakun e shqetson gjithçka që prish shqetsin dhe bukurinë e natyrës. Nuk janë vetëm eskavatorët që po gryen nga themelet shtratin e lumit, por edhe saçmet e gjyetarëve kefrinj që vrasin këngën e zogjve dhe largojnë turistët. Natyra duhet mbrojtur. Në rrethana të tilla, Salishiaku nuk bën kompromis as me miqtë e vjetër. Po si rregull gjyetari, po ju afroni 100 të banuar, 500 metra nuk duhet varri çifte në krah, nuk duhet. Nuk duhet çoj, nuk duhet si. Po 150 metra. Të gjithë ne kemi si bën 10 banime atë. Ja. Prandaj unë kam thënë torit, paktën të spostoshin të rezën që falshën të shkojshin të tej. Unë du çdo gjë të jetë ideale. Edhe kur diskutoshin shpar për natyrën, për nënën natyrë, që ka bo gjithë të mërgullina, mu më duke shumë e çuditshme, si ka bo njëzi gjithë të mërgullushëm. Po, ja. Ose kur të në bimë sashme të të shumë, të tje ke e vëndërën atë, po. Atë të bimë sashme të të shumë. Do t'i thoi që atje dhonë e dish në shahë dhe eshit më këtë dhe e dish këti regullo kandin atje ose ishe fara aktivitet, këtë aktivitet. Se këshuemi ne, aty kërcënojemi, aty pas ne e fillojme shahë. Jo qeverin, pa dhe kryetarin edhe kuvendin në shahë. I qikë të cënojemi. Kurse i qikë të nga bëj një favor, atë e dhejemi si këtë skarë, atë të janë. Këtë relacion me natyren, me njerëzit, me të afrimit e tia, me shokët, aje ka patur si natyrë të ti kryuse, si natyrë pre piktorit të vërtet. Prandaj edhe në punë të tia, kjo relacion, pra, kjo afrim me natyrën është thellësisht i dukshëm, është thellësisht i vërtet. Atë ditë, së bashku me Xenofonin, do të vizitonin Tyrben e Nuses, një monument kulture të shekullit 16. Gjuna salë që këto kolonat i kanë lyër me gëlqere dhe kanë humbur karakterin e tullave që është karakteristik për këtë ndëstim, pa, pra, të tullat bizantinë. Edhe njyren. Edhe njyren e kanë humbur. Po, ama të regon që njerëzit të për rrëdhë kanë dashë kujdeset. Po. Po e kanë bërë si një piktur që kanë paspavo meksikane, prifti duke e përgjafuar e mbyti atë. Edhe kështë dhe kjo e ka që njërosur... Êshtë endarë dysh. Endarë dysh. Të vjen keq, e? Po, ne kemi, kur ishim vegjë, lunim këtë një fonë, edhe i thëshim katër komjet, saj, dhe më thënë katër këmës. Po, se katër këmë ka patur gjithë një kësume keq. Edhe isoria duket shumë vjetër dhe qikë si enigmatike, pak si legjendë, po që mund tjetë edhe vërtet, sepse këta fonë është e vërtet, që janë takuar dy palë krush. Një palë që vini, një palë që shkonin dhe kush është më superior, duket bej më i madh apo më i vogël apo aga, edhe nuk i kanë lëshuar rrugën një tjetër dhe janë janë vrarë dhe duket në pokujtim të kësaj kanë ngritur këtë edhe turbën. Tani më ne ha për hajë që të kalonim ne, ishte vetëm e zgjidhë ishte të bënë mur katarak, këtë sistemin
e bazës vetëm në mënyrë që neve kalojmë të që sepse kjo s'ka koma, s'ka qek putet saj. Urë për behar, edhe urë për dimër. Sezonale, dibinjaket sezonale janë këto. Po, kjo do një mojë dhe atë, ama se gjithë materialet të shi, e përha kalojnë dhe makinat mëvaja këtu. Edhe sa urejlet e ngarkuar kalojnë. Te kanë po vesh fshatarët me mundësit dhe me iniciativën e tyre. Edhe kanë punu shumë mirë dhe shumë gjatë që ka qenë shumë vështirë këtu që të futëshe betonin atje fellë. Tu kemi punu bashkë, edhe atje një farë mënyre kemi kontribu. Edhe gullë të kini marrë atje, nga dëgjine po, dhe nga... Po, po, atje dhe edhe këtu, direkt nga Erzeni. Pas edhe me materialet rrethanore për këte që kanë qenë këtu. Plus që kemi pru disa makina dhe betonet. Po kjo do t'ju një mojë dhe asaj. Tu pari kalon edhe një degë e rrugës Ignatia kalon. Tu ndiqte Cezari Pompej në për rrugën Ignatia, duke të lejka në isur dhata. Edhe duke në shenjet akoma, do më pëtë një nëmi gjendë që ashtë edhe ura vjetër ku kalonim, ku kalohej. Një tjetër surpriz e pretë Ksenofondilon. Salivo e qonë të këvëndi ku ndodhet mulliri i vjetër i familjes. Mulliri i dylit si që njët fshatë. Të moshuarit thonë sa i është ndërtuar para 200 vjetësh. Në të kanë bluar bereqetin jo vetëm fshatarët e mulletit, por të të gjithë krahinës. Saliu ka një ëndër, restaurimin e plotë të ti me një frymë moderne. Gurët i merë në Erzen, ndërsa lëndën ndrusore në kodrat përreth si që kanë bërë dhe të partë e ti. A i shpreson që së shpejti këtë vënd të kthehet në një pik turistike, ku krahas të tjerve të vinë artiste miqtë të ti për të kaluar disa çaste të bukura në gjirin e natyrës. Kë është gjapa? Kë i bë këto, gjithë këto muret e mullinit, kë i të bë, edhe unë dhem ka lemi i gurt mob në dorë. Kive këtu për bënë burimi. Këtu pasaj kemi vazhdu me gurë. Pa. Si që ka pas baba, pa. Se i kesh katëruar. Sal, këta gurë kuj ke marrë, aty të lumi? A, është një lumë shumë bujarë, që në sjellë, edhe gurë dekorativë për veshë, edhe gurë për ndërtim, edhe gurë për të gëvëndur. Pa. është lumë i më bujarë në botë. Salës, ose ke dy kolonë të këndërore atje, që të këtë nga e zeni. Në të shkallës o të? Ajme shumë dëllëme. Sali, ka të gjuar. Sale, si është kjo zonë për gjueti? Po si më, si do mos vlepur i gjuet tu. Tu ka pasardhë një miku jonë, i shpis, dulba, dulba farja. Oh. Edhe, dullu mirë me gjuet këtu, na dollë një lepur. Bam mund, bam i ati darit, Ramazani, bam dulla. Bam mund, bam aji, bam kë. Një lepur. Një lepur. Po, edhe, kur kemi pa pushka e funit dhe majti dulla, dulla bafarja. Edhe kër kemi numëru, më sejtë 13 pushki këshim futë ati lepur. Edhe njëherë që një moment i bukur, dulla për para, mrapa dullës qeni, zagari, mrapa zagarit lepri. Ka bëva ki kjo? Bam. Kënë ka sashme vërtet? Sashme, sashme. Për garane? Sashme, bina me. Ka qëllu nëse këmi një nga zhurë ma e erës. Kanë qëllu e kitë. E se shive në ranë në filxon në gotë birë. Nuk kemi qeveri, më në përdim. Sashme. Nuk kemi qeveri. Që kanë qëllu e mesashme? Në shkapër në mytë mesashme. Ka leje e mishti. Ka leje, kam leje, thotë. Kam leje, thotë. Mjim me fmi, jim me sem të përnu atë në këj objekti këtu. Ata kanë bëjë spartel aty kë ajo, se kush i ka dhonë leje, thotë nga ka dhonë leje qeveria. Si jepet leje i herë mes të fshatit, mes venit. Me qëllu. Pra si edhi fshati Dabreshin unë ku këtë beserë, kanë firë deputetin. E aty në si kanë rafë shekët, sa që për të kalemojët, neve në kanë qitë gjakun, 2-3 herë në kanë qitë neve gjakun. Ka qenë edhe Saliu t'i ka ranë kokë. Edhe sa një ka rënë këtu, më rënë mua të ashtë shpirë. Ja, ku është, ku të unë kohën, ku dim, nuk i apim kënë fare, nuk pyshin. Rodin drejta dhe vinë sasë pasi shta erdhe në kohë këta një njëve. Bukur shumë. Në fakt, sikur prishtet sintonia me natyre, në bajofone. Sepse këta punojnë këtu. Ajo gjethja vegeton atje, birbiri këndon. Saliu dëshëron që natyra të çfaqet gjithmonë e plotë, pasënuar se një krijim fillestar. Shkatrimi i lumit, zhurmët e trondisin së tepërmi. Por ai shpreson në ditë më të mira. Diku pengohen në data. Çdo aksident mund ndodhi me këtë. Dy miqtë e vjetër largohen duke lënë pas mulletin, natyrën e tij të mbushur me frymëzim dhe nostalgji.
Përzirja nuk bëhet këtu shumë, bëhet atje. Së ngjyrat sa më shumë përzir, humin atë potencën. Kundër shenjën e tjetrën, kurse këtu direkte ato kanë më tepër forcë, më tepër potencë. Pastaj edhe mund të rikohen. Po, do të thonë gjithçka ndodh më shumë këtu se sa në tavolinë. Ngjarjet zhvillohen më tepër në direkt në pikturë. Ja me shumë kjo në gjyrë se sa i plot me e që të shi, duke të aje tjetër që gjyrë se poshtë. Ate tre në gjyrët mas janë e kuqja, e verdha dhe bluja. Kërse sekundaret, ato që dalin nga këta, janë jeshilja, violeti dhe oranxha. Ja oranxha për shumë, ja, doli oranxha. Si në muzikë, me 6-7 notët, bëhen, bile Picasso pa të bëhe her një piano. Duke lujt pianon ato, dilqin në gjyret atje. Si pas toneve më dramatike, dilqin edhe në gjyret më dramatike atje. Ato të gëzuarat ishin tone tjera. I lidhi muziken me pikturën. Sali Shiaku, miku ynë, shoku ynë, artisti dhe njeriu.